Mungesa e një vendi pune ka bërë që dhjetra qytetarë çdo mëngjes të dalin në qendër të Vlorës në pritje të punëdhënësit të tyre të radhës. Prej disa ditësh, sheshi Omonia në Vlorë është kthyer në vend qëndrimin e të papunëve të moshave të ndryshme, kryesisht krye familjar. Jo, fa, s'ka pun fa. Po si a dilni me shpenzimin e familjes? Po, me copa, ku gjem, ku zgjem, rri. Ju jeni familjar? Familjar, po si, familjar. Po familjet e qënë në shkëtë? Po jore kam të voglë djallë, 8 muaj. A mërë edhe kremi sot. Keni aplikuar të zgjyre punës? Po kemi vajtë, po e, se nuk kanë sot. Ja. Un papun po bëj 6 muaj. Jam veti 7 në shtëpi. Nusja djalit papun, djali papun. I vemi në zyrë kryetarit të bashkisë, asë e qanë kokën fare, asë i gje ish fare së nga ka sënë. Gjeta një asë i gje fare. Ja, i dali me të keqë. Merë me të pritë në dyqan, punëm i ditë e japim lekës, punëm si japim ditë për ditë vetë me shere. Papun, papun këtu ka, thuaj se papun jemi. 4-5 ditë mund të punosh në muaj. Smet familja me 4-5 ditë. Këta qytetar, kryesisht hekurthyes, murator, saltator, janë regjistruar edhe në zyrën rajonale të punës, por akoma nuk është gjendur një vend pune për ta.